Njoftimin e kanë vënë në derë. Asnjë mysafir nuk shërbehet brenda lokalit. Masat e vendosur nga qeveria Kosovës, që kafenet të punojnë vetëm me shërbimin merr me vete, po respektohen goxha në Mitrovicën veriore. Kafja merret vetëm me vete, me pirrugës se nuk na lejohet me nejt lokal. Disa kishin zgjedhur të shfrytëzojnë ulset e lokaleve në sheshin e qytetit për të konsumuar atë që blen brenda kafeneve, ndërkaq të tjerët ulset e sheshit. Veqja është se mrena është mbyllun, pronari ka shku në shpisë se e dënojnë inspekcioni, mundesh me pije, po në ulset në shesh. E pronaret e kafeneve nuk deshën të flasin në lidhje me këto masa. Pronaret e lokaleve të cilët nuk deshën të prononcohen prapa kamerës, thanë se shërbimin janë duke e kryer vetëm me vete, ndërka që këndej në Mitrovicën veriore, janë vendosur edhe lajmërimet në hyrje të lokaleve, që shërbim nuk ka brenda. Klan Kosova ka tentuar të komunikoj me policinë rajonale në veri për të pyetur për respektimin e masave, por zëdhënësi ishte i paqasshëm.